Zoti Berisha në narrativën e tij pas do pretendimet e para ishin që ato janë vrarë nga afër me çadra, me thika, me helme. Ai tha me, do i vrisja edhe vetë, sa po të kisha kallashnikovë. Me, me, me ka ato ishte që përball përbal një puçi shtemë u përgjigj. Dhe në uh, një lloj kuptimi ai e e e, e përjashtoi nga zinxhiri komandues bashëm. Ishte Berisha dhe ishte garda që kishte qelluar. S'kishte tjetër. Kanë siç bëri Berisha ose Berisha do, tha. Do kjo është narrativa e Berishës më mbrapa. Berisha ta. tha do merrja pushkën do dilja për lirivatan oj i vogli, o partizan, këtë tha Berisha atë ditë. Po nuk ka rëndësi kjo, dhe ramat më vindet e dera, tha unë do e qëlloja me snajper. Këto e më budalë që e kota tani. Ne. ne i dim që Berisha politizon shdoj gjë, që nga qadrat me elme dhe penat e, e Jo, Matusra. po ta kanë fjanën, me këtë lojnë narrative ka përjashtuar bashën nga përgjëjësia. Berisha i përjashtuar gjithë nga përgjëjësia. Berisha nuk dorëzon dhe gardiste dhe mbanë më të që i në rama kërkon dhe të thëriste, a i nuk i dorzon i mërë dhe mjekët i mjekon dhe brënda. Disa thonë që dhe vetë Berisha me blusë të bardhë i viziton dhe të plagosurit. Pra nuk, i do, nuk e dorzon dhe të armiku. I tha i në ramës bulevarde, këshu, lavire e bulevarde, i qëhet i prostitut. I tha presidentit të kohës... Hor. Hor edhe puqist. Pra këtu e, historia ka përkërdin atë kohë. Këshu që për mua duhet të thirur ba mirë topi, i në rama, gjizin gjiri komandu si gardës, basha që shikonde me dulbinga të raca, dhe Berisha që nuk pranoj të largohi nga kërë edhe pse unë di që garda i tha largohu, sepse garda në përgjësi në shumë se sa objekte dhe rëndësis veçan ka detyrim të ruaj personin, ato, ato që quen pëllëshë, 301, 302, 303 janë kodet, pra da që duan të dinë, se gjysma e gardisve kanë që studentë të mitë edhe mi thonë, 301 është kretari parlamentit, presidenti, 302 është kretari parlamentit, 303 është kreministri këta ku do që ti jenë, këtheja në persona të lartë shtetëror, për lëshëqu e dhe garda do me thënë meret me këta më shumë. Por në qofë se 303 shi, nuk lëvizë kër i thot garda, është të për garda e shkretë. Pra është histori e, e një marzije realisht shtetërore, sepse aty këta më shumë luftoni me njëri tjetërin, pra institucionet e larta shtetërore më shumë luftoni me njëri tjetërin, se sa ishin të interesuar të zbardhin e, drejtsin. Por nga ana tjetër, unë jam i knaqër që gjykata e lartë urdhëron së që ta marrin e tim, sepse një gjithë që quet krim shtetëror nga Bruxelli, nga Strasburgu, nuk mund të nuk, nuk mund të jetoj nga një prokurorje tiranës, nga një prokurorje modeste, që më shumë ka frik nga i e sajse sa të jetoj një krim shtetëror. Duhet a marri spaku. Ta një të shikojmë në që spaku do i shkoj dhe në fund. Të thash duhet thirur nga Bamir Topi, që ka dhën një sërë deklarimesh në mediat publike, te i në rama, te krejrë dhe policisë që nuk zbatonin urdat e prokurorisë, te mjekët që mjekonin gardistët brënda, te Sali Berisha, Lurzim Basha, Ndreja prendi e lupo e qëra këta të, të gjithë nga e para, se timet fillojnë nga e para. Kjo e bënjë që të këthejt nga fillimit historijat. Po.